Pare se të filloj me videon, do juftoja të abonoshit në kanalin tonë Thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Trajton kaps lakun, fryrje dhe barkut dhe gazrat. Kjo është të receta që bën mrekulli. E këshit menduar mdo njerë që në përmjet një dhe të largonit peshën e tepërt dhe të i bënit zorët e trasha një pastrim efikas. fikas. Mund të mendoni se kjo fjali është që sharake por është të e kundur ta pasi pastrimi zorës të trash është një mënyrë e shkelqyver për tonë burpesh, por edhe për të përmirësuar florën tuaj uaj bakterialet të zorëve. Për të mbajtur zorën e trash, të pastrë nga toksina dhe për të lejtësuar probleme me tretjen, nevojit të të detoksifikoni atë në mënyrë të duhur. Që fare e mund të bëhet edhe në shtëpi, në të pini këtë lëngë detoksifikues. Për bërë si që duhen janë. Gjysën fil gjani qaj me lëngë mëdhe, dy lugë gjedhe me lëngë limoni, një lugë qaj me gjëngjëfil, gjusëm lugë e qaj me krip dhe gjusëm fil gjan qaj me ujtë në zekhtë. Si filim, e idhë një ujë në njën dhe vendosë një në zjarë të vloj. Largojni më pas nga zjarë i dhe idhë një atër në një gotë. Shtoni krip dhe i përzjeni. Më pas idhë një lëngu në modhës, gjëngjëfilin dhe gjithashtu i përzjeni të gjithë përbërësit së bashku. E përsëris këtë pje dhe konsumoni trejer në ditë, në mëngjes me më stomakun bosh, në mes ditë para vaktit të ngrënjes dhe sërish në bas dite pasit ka kaluar pak pasi keni marrë dozën e dytë. Ndi që një këtë trajtim dyher në muaj dhe do të habitin nga rezultatet që do të përfitoni në organizmin të uaj. Kapslëgu është një gjëndje shumë edhimshme e trupit që u bënd të ndjeni të fryrë por ka mënyra për të kuruar kapslëkun dhe gjërat që ndoshta mund të ndodhe në shtëpinë të tuaj, mund të ofroj një zgjidhje të përkryer në trajtimin e këtij problemi. Siç është, të konsumoni kafeinë. Pirja e kafeinës mund t'ju ndihmojë të çliroheni. Kafeja stimulon muskujt tuaj të tretjes, gjithashtu përmban sasi të vogla të fibrave të tretshme që ndihmojnë në përmirësimin e ekuilibrit të bakterieve dozorëve. Lëvizni më shumë. Aktiviteti fizik është i mirë për shëndetin tonë të përgjithshëm. Gjithashtu mund të ndihmoni me kapës lëkun. Lëvizja mund të ndihmojë lëvizjen e zorrëve, ka dhe ushtrime të caktuara ose yoga që u bëjnë që të edhe më efikas në trajtimin e kapës lëkut. Ndaloni së ngrëni bulme. Ushqimet si djathi akullore, qumshti dhe produktet të tjera të qumshtit mund të shkaktoj në kapslët. Kjo përshkak se mund të nga lëvizja juaj e zorver eliminoni ose reduktoni qumshte dhe mund të ndihmoni në lehtësimin e problemit të kapslakut. Hani fibra Duke pasur fibra të mjaftueshme në djetën tuaj, ndimoni zorët tuaj a televizin më shumë në mënyrë të tjilë që ushqime të kaloj në më lehtë. Fibra të treqme ju të fermentueshme janë në dhoj që ndimoni në lehtësimin e kapslakut. Hidratoni Duke që një dehidratuar mund të anashkaloni kapslëku, pra duhet të pinin sa më shumë ujë thuet se pirja e ujt të gazuar duket se bën mirë, pas ju i dhe gjithashtu bën që të shtrydni edhe mbajtjen drejt daljes. Soda e bukës me ujtë ngrohët është një zgjidhje për përkryer. Miksoni një lukë qaj me sot buke dhe një qërë filgjani me ujtë ngrohët të. Kjo do të lekë të soj e dhimbje në kapsë të lakot dhe do ju bëjë që të ndjeni më të qliruar. Kapsë të lakot është nga problemet të zakonçme që nuk nga pëlqen të diskutoj, por që kërkohën vëmëndje të me njërshme. Kjo mund të qojë në probleme shëndetsore të tila si, hemoroide, qari anale dhe qregullime urologike. Disa nga shkajgjit më të zakonqme të kapës lëgut përfshin, mos pire në mjaftueshme të ujt, mos ngrënin e mjaftueshme të fibrave dietike, sindrome zorës irituar, stili e tese së ullur, shtadzania, ilacet, gëditja në tru, diabetet të tjera. Për nëse i shmang një takimet me mjekun, atër mund të provoni këto lëngje për të shpetua nga kapslëku. Lëngu i ananasi. Ananasi është një nga fruta që është imbushur me veti që ndimojnë në përmirësimin e shëndetit tuaj të tretjes. A përmban një nëzim të quajtur bromolajnë, e cila ju ndimon të përmirëson lëvizjen e zorve. A përmban përmba lëndë dhe uj që ndimon në kryimin e kalimit të but të shëndetit. Gjithashtu ju mund të përdor në një tjetër përbërës efektiv, si që është lëngu i modhës. Një modhë në ditë mund të mbaj larkë kapslëkur. Ky frut i mrekullueshëm është i pasur me fibra, minerale dhe vitamina që ndihmojnë në, në parandalimin e kapsullokut. Përgjeni një mol gjysmë lugë çaji i pluhur kopër dhe gjysmë filxhani ujë në blender dhe më pas e konsumoni. Kopra përmban fibra dietike që ndihmojnë në, në mbajtjen e ujit jashtë ditës dhe lehtësimin e lëvizjeve të zorrëve. Lëng rrushi. Merrni rrush të freskët dhe i hidheni në blender pasi të hiqni kërcellin. Shtoni gjëngjefil dhe uj dhe i përzjeni, i dhe një një god dhe e pini. Kjo funksionon sepse rushi është i pasur me fibra dhe përmbanuj, i cili e cilje limon e hidratimi në trupit dhe në dalin e jashqitjes. Lëngë portokalli Ky lëngë i shishëm është i pasur me vitaminat së minerale dhe fibra dietike, të gjitha këto ndihmojnë në nëmbajtje e në ujt që të ndihmojnë në stimulimin e lëvizjeve të zorve. E vetë me gjithë që nevojit e të shpërzjerja me një portokal të cëptëzuar, për afërstisht të shtoni një majtë të kripës së zezë në lëngë për të eqër qafe problemin. Lëngu i limoni Limonët janë një burim i shkëllqyër i vitaminës C dhe fibrave të dyja këtu janë të shkëllqyëra për kapsë lëkun, për më tepër pra ato gjithashtu janë një lach e shkëllqyër që mund të përdoren për të rritur imunitetin. Për pregatitje në lëngu të shtrydhë një gjusëm limon, mjalt dhe plurë qimoni dhe hidhë një ato një filxan më ujtë ngrohtë, i përzjeni mirë dhe konsumoni. Shtimi i plurë të Qimonit është jashtëzakonisht i dobishëm në ruajtjen e shëndetit të tretjes suaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Kapsullë e kundoll kur lëvizjet e zorrëve bëhen më pak të shpeshta dhe jashtëtia bëhet më e vështirë. Ndodh më shpesh për shkak të ndryshimeve në dietë dhe në rutin, ose dhe për shkak të marja së fibrave të pa përstachme. Ju duhet të telefononi mje këntuaj nëse keni dhimbje të forta, gjatë një ashqitje ose kaps lëk që zgjatë më shumë se tre javë. Të kesh më pak se tre levizje në zorë në javë është teknikisht e përkufizuar si kaps lëk. Si dojë qoftë, sa shpesh dilë një ashtë ndryshon shumë nga personi në person. Disa njerëz kanë lëvizje të zorrëve, disa herë të tjera, ndërsa të tjerët i kanë ato vetëm një ose dy herë në javë. Cili do qoftë modeli lëvizjes së zorrëve, nuk është unik dhe normal për ju, jo, për sa kohë që nuk largoni shumë nga modelet tuaja. Pavarësisht nga modeli juaj i zorrëve, në fakt është i sigurt se sa më gjatë të shkoni para se dilni ashtë, të dilni jashtë, aq më e vështirë bëhet që jashtëtia të kalojë. Karakteristikat e tjera kryesore të zakonshme përcaktojnë duke përfshirë kapslë ku një ashtit e tua e janë të forta dhe të thata. Në vizja jua e zorëve është të dhimshme dhe jashtitja është të vështirë për të kaluar. Ju keni ndjenja që nuk e keni zbrazur plotësisht zorë. Ju nuk keni vetëm nëse keni kapslëk. Kapslëk është një nga ankesat më të shpeshta gastrointestinale në shtetet e bashkuara. Të pak të në 2.5 milion njërës vizitojnë të mjeku vit për shka të kapslëkot. Njerëzit të gjitha moshave mund të kenë një periudh ose raste kaps të kapstokut. Ka edhe njerëz dhe situata të caktuara që ka më shumë se një të ngjarë që të çojnë në kapstok më të vazhdueshëm duke përfshirë. moshat e vjetra. Njerëzit të moshuar kanë tendencën të jenë më pak aktiv. Kanë një metabolizëm të ngadalt dhe gjithashtu kanë më pak forcë në të kurje të muskujve për gjatë rektumit të tyre, se sa kur ishin më të rinjë. Një grua dhe qanërisht kur është atë zanë pas lindjes, ka probleme me kaps të lëkun. Ndryshime dhe hormonet e një grua i bëjnë ato të prirura për kaps të lëk. një brënda barkut, dërmonë zorët duke nga dalsuar kalimin e jashqitjes. Mos në e mjaftueshme e ushqimeve më shumë fiber. Ushqimet më shumë fiber e mbajnë ushqimi në lëvizje për me sistemi dhe tretjes. Marja e disa ilaceve mund të ndikoj negativisht duke pasur disa sëmundje neurologike dhe qërgullime të tretjes. Kapslë këndot sepse zora jua e trash thith më shumuj nga e e cila thajet duke bërë të vështirë që e shmërin edhe të vështirë për të nëzitur nga trupi. Për të bërë një, problem me ushqime normal është të rëndësishme të konsumoni lëngjet, ushqimet pjesërisht mund të përmirsojnë edhe zorën tuaja. Ka disa ndërlikime që mund të ndodhin nëse keni lëvizje të puta dhe qërgullime të zorve, disa përfshin, vena të vryra dhe të përflakura, rjedhje e murit të brëndshëm, infekcione, grumullimi i ashtidjes të tepërt dhe probleme me daljën e saj ashtë të trupit. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqët e tuaj.